Çka është mirë juna e në ushqime tradicionale? Shumë e vërtet, do me thonë në një formës e tjetërën, në shpit tona na jemi mësu gjithmonë me indjek traditat, adetet, zakonet tona shqiptare, që në një formës e tjetërën kanë rrjedh prej dika. Qaja që është me bukra është që këto kote fundit, pa marë parasysh pse jeta është bo shumë dinamike edhe shumë njerëz janë ljargu prej këtyne zakoneve, është një zonjë, e cila në vitin 2016, ka vendosë që një farë forme me rikthyn biznes, këtë pjesën e ushqimeve tradicionale. Ajo është zonja Zinetie, e cila ka një gru jashtë zakonisht shumë e mirë, edhe më dha energji pozitive dje pas ngjarjes famshme. Ajo të njëtën ka dedikuar arsimet, ka qenë profesoresh e gjuhës Shqipe, jetën në një lagjë të Prishtinës, edhe pas pensionimit, ajo ka vendosur që mos me lëshu punën, po me punu diçka tjetër, që në një formë me qenë pak ma aktive në atë pjesë, edhe ka vendosur me hapë ushqime tradicionale nëna. Edhe emri është shumë i veçantë, sekretin njohim si nana, ushqimet e nanës, nana, ajo bën ushqime me përësi, prej viti 2016. Do me thonë, bën flia, mantia, gjellrat ndryshme, sarme, specat mushën. Të sene që marrin pak ma shumë kohë, që është problemi përgatit për shumë veta. Po, do me thonë, ajo përësi ti merë për ahengjet të ndryshme familjare, mledhi, zotin arrujt edhe për deka, do me thonë, po, ajo gatun për të gjithë. E në vitë, këtë vetë faktikesh, me 8 mars, në ditën e nanës që shnihët, kam vendosë që me hapë një pik, një lokal, ku qytetarët me u shërby pak ma letë me ushqime jo me përësit mdoja, po për një kafe ose një qaj me pi me hungër faktikesht një fli ose një diçka tjetër. Historia e saj është një historie suksese. Ajo në këtë periudhë nuk eshtu e kalu periudhën ma të letë shëndetësore. Po faktit që ajo me sa energjit mirë fëllke edhe që shtregoj këtë që duhni me i te i kalu sfidat njëtë, kërë shumë motivuse edhe të njëtë në kuaj e tregoj që ideja që me hapë një biznes po shpisoj, ka qenë që një farë forme edhe gratë mi fuqizu edhe mi punsu edhe ato me kënd të pavaru na financiaresht. Oke, mirë shumë. E patëm gratë në agrobiznes, tash e kemi edhe një grua në biznes të gastronomisë me ushqime tradicionale në nëna. Ta shojmë storin në kthejemi me përmbyllë edhe emisionin e satë. Shumë tradita janë të mbjellura me kohën në përshtëpi tona, për shumë arsye ndonë se nuk janë të pakta. Jeta dinamike pak a shumë shturi këto zakone, mirë po një iniciative mirë menduar për të mos i lënë anash këto tradita erdhi në vitin 2016. Biznesi hapur pas pensionimit të Zinetie Shaipi Beqiri, një grua e cila të rjetën ja kushtoj arsimet. Pasionin e saj për gatimin, e sidomos për ushqime tradicionale, mendoj që fillimisht i filloj si diçka e vogël, mirë po kërkesa e klientëve, shtyen që zonja Zinetie ta zgjeroj më tej si biznes. Unë jam Zinetie Shaipi Beqiri, me profesion jam profesoresh e gjuhës Shqipe. Me këtë punë, cilën e kom pas pasion, mu i me thomë, që nga familia e hëshme, kom fillu shumë herët nga u marë, dhe të të është punë ku ndi një knatësit jërzakonisht madhe, dhe të të jo si vetëm si obligim, për shumë ta marë si nanë, po vërtet ndi një knatësit madhe shpirtrore. Me këtë punë të është kom fillu 2016 me u marë, jo më falem dhe rusë shumë, dhe i tjali dhe i ganit, se për mështë kështë e qenë a i unë me siguri nuk kisha mujtë me arritë këto. Mos ta quj maja të suksesit, po me gjithate suksesi është prezent. Do të fillimisht, kom fillu me këto ushqimet tradicionale, do të të mundu ato vetit të mira që i kemi, të rashigu prej këparve tanë, pëse të mos i rrujmë, pëse mos t'i trashigojmë dhe të generatat e reja. Nështë ta kjo ka qenë arsyja që më ka shti edhe tjetra në punësim kam pas dëshirë
me punësu gra. Do të të mu më duke që është një ndihmese madhe, një nane, apo një bashkëshorte, një grueje, t'i afrosh një siguri financiare, do të të ajo ma lete ka zhvillimin e jetës, të saj, të familjes të saj, do të këto kanë qenë arsyet që kanë nëzitë, ndoshta më shumëti me u marrë me këtë punë. Për krahja nuk i mungoj as nga bashkëshorti, as nga fëmijët. Madje ata janë shtysa kryesore. E ajo se çka e bën edhe më të veçantë, ushqimet tradicionale të nënës, është kopshti i kësaj kuzhine, e i cili është i mbjellur me pemë e perime, e për të cilat kujdesen e gjithë familja. Me këtë bashkë, zakonisht mirë me djali, mirë të shoku, besa e kom edhe kunatin edhe ajna ndihmon, mirë, mujë me thonë lirisht, familjarisht gjithu se jemi të përfshim, u mu pak po më kursej, si gjëja ma kanë lënë atë obligimin matë madhë në këto tjera që po. Ajo se që kanë arra në sy ishte harmonia mes grave e pasioni i madhë me të cilin po përgatit një ushqimet. Gjithçka në vendin e vet. Punë e planifikuar mirë në jo më shumë se 65 metra katror. Zonja Zinetia ishte shembulli më i mirë i një gruaje që siç thot vet ajo, puna të mban gjallë. Puna e më si më dhanë si të punojsh, të përcjellsh gjeneratat të tana, është vërtet jo vetëm punë, po është një mision i rëndësishëm. Qasja ime, për shembo, jo darkë gjdo modestie, me fëmi gjithmonë jo mundu me i trajtu në mënyrën më të mirë të mundshme. Kom pa gjithmonë raportit të mira me ta, do të të jom shumë krenare me ta rriturat e nxanësve të mi që më burëm edhe unë. Mi po gjithse si pensionimi jem, këj biznes në pensionimin tim kanë diku jërzakonisht mirë, se shumite e njerëzve si kur pensionimin e pranoj një, jo bashkë me letësi, do të jo balafaqon me depresione, unë këto nuk i kom pas, do të mungon ajo pjesë e jetës, e një jetë të tanë, me qenë me nxansë, nuk është bashkëpun e letë, po mi gjithatë më ka relaksu edhe vazhdojnë me më relaksu ende kjo punë që e kry, do të me kreqi shumë të madhe. Ajo dha edhe një mesazh shumë kuptim plot për të gjitha gratë dhe vajzat. Njeriu nuk është mirë me u dorëzu kur para asnjë sfide, sidomos kur është në pyetje puna. Do të thotë me punën duhet ballafaqohemi, të mundohemi, të mos dorëzohemi, se dhe suksesit nuk janë që mundesh me i arrit aty për aty. Shpesh mundet të mendohet që ndoshta kalon një ditë, dy apo tri, ti nuk ki asnjë porosie dhe vjen vetë vetiu deri te zhgënjimi. E nëse edhe dorëzohesh, atëherë suksesi dihet që nuk kam me funksionu. Do të gjithmonë duhet me gjetë forcë, duhet me gjetë motiv, me pas andra dhe i kisha preferu, i kisha propozu, çdo, sidomos te gjinia femërore, për me fituat pavarësinë vetë financiare, ekonomike, për me mujt, me arrit, me eduku, me e trajtu familjen e vetë, kur pas i dorëzohen para asnjë sfide, sidomos para punëve, apo çfarë do qoftë ajo. Puna është ajo që e mban njeriu në gjallë. Nëna në ditën e nënës, këtë vit hapi dyert e një lokali në kryeqytet. Lokal ky që përsëri po gjejnë mbështetjen e klientëve, e krejt kjo fal punës dhe korrektësisë.